Ju falënderoj të tonëve nga zemra, ata që jeni konë, shumë shumë faleminderit edhe respekt për të tonë juve. Edhe herë ju thom, pej 9 ora deri në 5 në aksham, na keni gjithë këtu. Tunel të parë, ata si keni dëshirë marrë mirë se vini. Ky falënderim shkon për këtë dashamirët të tonë, vllazit tonë, ona në botës, ju falënderoj të tonëve nga zemra. Herë nuk muna kur farë xhevapi mi dhonë, për shkak se hala nuk e dina kur do të vinë xhenazet. Jena vetë të prit, e do më thonë që nuk po dihet kur gjë. Nuk e kërkoj falje për shkak se muna me thonë diçka pa e ditë vetë. Nuk po më e di as vetë. E presim të më thonë sot një avokat për Itali është ardhë. Të këshyrim që ka me në thonë. Edhe të këshyrim edhe so, do më thonë so duhet me prit. E për ata s'muna me thonë kur po ju falënderoj të tonë nga zemra ata që jeni kone që do të vini. Ju lutë Zoti kalofsh mirë. Dhe bëjë ka zëjë, mos kujtoni që as tokë as qiell nuk jenë, as një hënsh, për shkak se as vetë s'pe dina kur do të vinë xhenazet. E për që ata njërë kur se dhe vetë s'mundet me thonë diçka. Ju falënderoj edhe herë 1 milion herë të tonëve nga zemra dhe kalofshit sa ma mirë.